bilateral. Në intervistën për Zërin Amerikës, Zëvendës Ndihmës Sekretari I Shtetit Tom Kantrimen komentoi edhe për Kosovën, lidhur me akuzat e parlamentarit Dik Marti për rrjete mafioze dhe krim të organizuar në Kosovë. Zoti Kantrimen tha se nëse ka ndonjë dëshmi të re, Shtetet e Bashkuara mbështesin kryerjen e një hetimi dhe presin që të gjitha vendet në rajon, si dhe dëshmitarët e mundshëm, të bashkëpunojnë. Ndërsa lidhur me zgjedhjet e fundit në Kosovë, zyrtari amerikan tha se ato ishin më të organizuarat të mbajtura ndonjëherë atje. First, I'd say that we take this report seriously. It's presented to the Council of Europe, which is an organization. Shtetet e Bashkuara e marrin seriozisht raportin e Zotit Dik Marti, të paraqitur në Këshillin e Evropës. Euleksi, misioni I Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit në Kosovë, ka shqyrtuar më parë akuzat e ngjashme. Nëse ka prova të reja që përmbahen në këtë raport ose dëshmitar të rinj, atëherë është e nevojshme që këto t'i kalojnë Euleksit dhe autoriteteve të tjera kompetente që të mund t'i hetojnë. Ne presim të dëgjojmë dhe e mirë presim fjalën e qeverive në Prishtinë dhe në Tiranë, se ato do të bashkëpunojnë me çdo hetim që mund të ndërmerret. E themi në mënyrë të përsëritur se nuk ka gjë më të rëndësishme se sa vendosja e sundimit të ligjit në të gjithë Evropën juglindore. Sot ende ka shumë krim të organizuar, jo vetëm në Kosovë, në jug dhe në veri të saj, por në çdo vend të rajonit, dhe duhet ketë veprime më të efektshme nga qeveritë ndryshme në bashkëpunim me autoritetet lokale për të punuar rreth kësaj çështjeje. Për sa I përket akuzave konkrete për të cilat bëhet fjalë, unë nuk I kam parë provat e paraqitura nga Zoti Marti dhe nuk mund të komentoj pa I parë. Por do të them se në përgjithësi, I gjithë qëllimi I një hetimi të tillë që ka një zanafill më të vjetër është të përcaktojmë përgjegjësitë individuale për krimet që kanë ndodhur në rrethanat e luftës. Nuk mund të ketë përgjegjësi kolektive, ku të gjithë serbëve, të gjithë shqiptarëve, apo të gjithë kroatëve, të hidhet faj për veprimet e pak individve. Pra, nëse ka ndonjë dëshmi të re, ne mbështesim kryerjen e një hetimi dhe presim që të gjitha vendet në rajon, si dhe dëshmitarët e mundshëm të bashkëpunojnë. Autoriteti kompetent në rastin e Kosovës është Euleksi, misioni I Bashkimit Evropian për sundimin e ligjit. Our position, which is until the charges are substantiated and Qëndrimi ynë është se nëse akuzat nuk provohen dhe nuk ka veprime ligjore, nuk ka arsye që të mos punohet me individët që përmendën në raport. Sidomos në rastin e Zotit Thaçi. Ai është kryeministri aktual I Republikës së Kosovës dhe ka të ngjarë të mbetet kryeministër pas përfundimit të procesit të tanishëm zgjedhor. Ne shpresojmë se një dialog I lehtësuar nga Bashkimi Evropian do të fillojë mes Kosovës dhe Serbisë, sa më shpejt që të jetë e mundur në vitin që vjen. Ajo që ne shpresojmë nga të dyja palët është që ato të tregojnë praktike dhe krijuese. Qëllimi I dialogut është të zgjidhen çështjet e përditshme që e pengojnë popullin e Kosovës të bëjë një jetë normale. Është e nevojshme të bëhen përpjekje dhe të gjendet një mënyrë që qeveritë të punojnë së bashku. Në mënyrë që Kosova të jetë një shteti suksesshëm, I njohur nga bashkësia ndërkombëtare, me integritet të plot tokësor e me sovranitet të plot, dhe që të gjitha garancitë e kushtetutës së saj, që është kushtetuta më e përparuar në botë në kuptimin e të drejtave që u jep grupeve jo shumicë, pra që kjo kushtetutë të zbatohet plotësisht. Kjo është një pikë e rëndësishme diskutimi mes Beogradit dhe Prishtinës. Ne presim që ata të hyjnë në bisedime me vullnet të mirë dhe me një qëndrim praktik. I attended the elections myself last week. Unë isha vetë në Kosovë për zgjedhjet dhe I pash votimet si në zonat me shumicë shqiptare, ashtu edhe në zonat ku serbët janë shumicë, në Gračanicë dhe të tjera. Ajo që pash unë dhe vëzhguesit e shumë ndërkombëtar, ishte se këto qenë zgjedhjet më të organizuara të mbajtura ndonjëherë në Kosovë. Megjithatë, pati probleme serioze gjatë votimeve në komunat të veçanta, ku nuk u respektuan rregullat. Si rrjedhoi, më 9 janar në këto komuna do të ketë rivotim. Për fat keq, në veriun e Kosovës, qytetarët nuk u lejuan të vendosnin lirisht nëse do të merrnin pjesë apo jo. Në pjesën më të madhe të Kosovës, serbët dhe grupet e tjera etnike nuk u penguan as pak të merrnin pjesë. Vetëm në veri të Kosovës, disa grupe të caktuara politike përdorën dhunën ose kërcënimin për dhunë për të mos lejuar serbët të shkonin e të votonin.